Biseda tjetër do të jetë me Sabahudin Jasharin, është një hoxh i cili ishte ndjekur me vëmendje monologun tim të fundit që unë ja dedikoja ngjarjes në Elbasan ku ishte një masë e madhe grash, cilat ishin mbuluar në mënyrë sipas me edhe ai të lezetshme, edhe lutëshin nëpër rrugë dhe qortoja edhe faktin që lutën nëpër rrugë dhe kam qortuar gjithmonë. Po edhe një lloj subordinimi të grave në Islam. Sabahudini, hoxha më bënde një shënim shumë korrekt me tone gentile në WhatsApp. Me këtë rastu njohëm dhe unë eftoha në program dhe i pranoj të vinë dhe flasim për gjirat kësa në tyre. Sabahudin Jasharin, shumë fërëm dhe një këtu. Ok, unë njohëtoha publiku, por njohëtoha edhe publiku një sabokar dhe sabor sinkronizuar në frekuencët e televizionit MCN. Unë herë në fundit pata një monolog ku shpreja një shqetësim timin lidhur me dy gjëra. Së pari, lidhur me një lloj protagonizmi fetar që unë e shoh të shpalosur në për rrugë, në për sheshe, kur ka festa, po edhe gjithë ditëve të tjera. Fjala vjen për mendje edhe faktin që në për disa kodrina, gjetë, ku ka komunitete katolike, vënë dhe kryqe, që mua më duket si një lloj provokacioni i panevojshëm, apo edhe festimet që bëjnë muslimanë në përsheshe, në për rrugë, apo edhe fakti që në një imam, fjala vjen ai Kavajës, që e kanë dëgjuar vetë, nëpërmjet altoparlantë dhe predikimin e tij e dëgjon gjithë qyteti Kavajës, edhe ata që nuk duan ta dëgjojnë. Pra, qortoja këto gjëra, edhe një lloj diskriminimi që sipas meje metodik i bëhet gruas në Islam, sipas meje, për këtë gjë unë kam ftuar hoxhën, Sabahudin Jasharin, dhe do flasim pak. Ju ishit shqetësuar nga monologu, ase le themi ngacmuar nga monologu, ju komunikuat me mua si një gentleman, më pëlqeu shumë komunikimi, sepse unë vërej që, ndoshta është edhe një problemi imi kjo, që provokoj një loj animozitetit dhe shumë njërës, si dhe mos edhe të mishlimanë, po edhe të tjerë, edhe kur bi kritika politike të njërës falë, nuk e di pse provokoj, do të shoh të vetën në gjë. Edhe shumë muslimanë ngacmohen edhe në terma shumë negative, edhe më përvishën mirë, më përveshin mangën. Dhe sa ju ishit shumë. Tani unë doja të di cili ishte objeksioni juaj, që unë e di, po ta dëgjojnë edhe të tjerët, edhe me këtë rast nisëm dhe bisedën. Edhe unë e vlerësoj atë fisnikrin tuaj në komunikimin që bëm bashkë. Ajo lloj forme komunikimi nuk ishte thjesht për kortezi, po buron edhe nga parimi që unë i besoj, që është fjala e Zotit. Dhe gjithsesi thon Kur'an dhe mos polemizon me ta përveç se me formën më të mirë. Që nga kjo pikë nisi unë nisa. Dhe unë siç u thash edhe mesazhin ndjek jo rallëherë, por mos më thon shpesh, në momente caktuara edhe shumë shpesh. Për dy arsye e parë lloji shqetësimeve që ngrini dhe e dyta edhe lloji i personaliteteve, ose me fjalë njerëzit që thirrni këtu, me fjalë personat. Kjo e para më pëlqen veç objektit të temave, edhe guximi juaj për të shtruar këtë temë, për të thënë. Dhe ashtu siç edhe Kurani nuk i lë pa e shfrytzu, ose pa e shfrytzu këtë temë dhe pa e shfrytzu këtë guximi për ta thirrë që të orientohet aty ku duhet. Ashtu edhe unë, duke referu kësa nuk më talia pa e shfrytzu këtë lëj, sepse guximi intelektual, që është e vërtetë në aktualitetin tonë, është pak i rrallë sot, që është e vërtetë. Po të meditojmë pak në aktualitet, ose është i rrallë, ose është i keq orientuar. Unë gjeta një guximi intelektual që e kam gjetë her pas here të kju, që është e vërtetë nuk ka qenë hera e parë që kam dashë të shkruaj, ka qenë disa herë që kam dashë me shkrujt, para syet ndryshme nuk. Këtë rast mendova se ka ardhur momenti me komunikuar me ju lidhur me këto tema që ju shtruat. Kështu që do të gjej rastin jo për elogj, as për kompliment. Që t'ju përgëzoj për guximin për të shtruar këto tema dhe për t'i hap, si më thanë, edhe pse në mënyrë, si më thanë, momente saktuar edhe provokative. Dhe nga një pistë, le të themi, argumentuese dhe konceptuale jo fort të shtruar mirë. Megjithatë, le të themi avioni i guximit intelektual duhet të niset qoftë me një pistë me gropa, si më thonë, është e rëndësishme të fluturoj. Po kur thoni nga një pistë jo e shtruar mirë, çka kemi parasysh? Po. Kjo ka rëndësi me fjalën mendoj se kjo duhet të jetë topiku kryesor i bisedës tonë. Të kesh guxim intelektual është diçka shumë e rëndësishme. Dhe ta kesh këtë guxim intelektual të mishëruar me
argumentin e vërtet shkencor që ka lidhje me topikun ose me temën ose me objektin të cilin ti e diskuton, kjo është vetvete ajo çka duhet. Që do të thot me fja, në rastin konkret, kishin të bëjmë me një guxim për shtruar një temë, për të kritikuar një fenomen, për ta qortuar atë ose për t'u qasur atë, s'ka rëndësi. Por le pash me një fjalë që edhe pse admiroj dhe admirova të kjo këtë guxim për ta shtruar, për ta kritikuar si aktualitet, pash që argumentat tuaja me të cilat ju i drejtoheshit këtij fenomeni nuk janë, le të themi, të plota dhe të sakta. Që do të thotë, ai proces racional që ju ndoqët, premisat e ti nuk kanë bërë lidhje me rezultatin, ose rezultati tek i cili ju keni arritur është një rezultat që konstatove ju e keni në koshencën ose subkoshencën tuaj dhe përdoret disa argumenta jo të sakt për ta nxjerrë pa. Dhe un aty, si më thon, nuk ju kam paragjykuar, por kam menduar se Mustafai apo Zoti Mustafa, le të themi mbase ka një bindje a priori paraprakisht që her pas here me fjalë ja ngacmon një fenomen në teren, edhe kërkon të arsyetoj me fjalë, si më thon, me forma të ndryshme, jo harbuçe, ha? Pra jo në mënyrë cinike, jo në mënyrë le të themi dashakeqe. Nuk ekziston kjo fare, unë nuk mendoj kështu. Megjithatë, si më thon, mendoj se një nga treguesit e pavarësisë intelektuale të një personi është që konkluzioni nuk është ai i cili e orienton intelektualin. Ai që e orienton intelektualin dhe e bën që të flasë është argumenti. Edhe jo konkluzioni a priori ose një bindje a priori. Jo. Që do të thotë, ta mbyll këtë ndjes, në rastin konkret që ju kritikuat, le të themi ato motrat tonë në Elbasan, atë pamje që për mua ishte shumë e bukur. Për ju është shumë e bukur. Dhe për ju është shumë ngacmuese, po absolutisht, po. Ajo pamje aty tregon për liri. Ajo pamje tregon për madhështi, ajo pamje tregon për forcën e gruas për ta demonstruar besimin e saj publikisht. Në publik dhe në sheshin publik, ashtu në pronë publike, normalisht të lejuar nga bashkia, kuptohet, pa e dhunuar ligjin që ka të bëlidhe me hapësirën publike, ashtu siç kemi, le të them, kanë të drejtë ose ju japim të drejtë shumë grave të tjera shqiptare, motrat tona dhe ato, që ta shprehin atë liri me fjalë mosbesimi apo të disa sjelljeve që nuk binë shumë në përputhje me atë demonstrim imanor, besimor të aty në motrave. Dhe ato motrat e nderuara janë të detyruara që ti shikojnë me fjalë këto shprehje demonstrative të këtyre të tjerëve, apo këto në shesh. Për shembull, edhe për mua është shumë gatsmus si Sabaudin dhe si Hoxha dhe si besimtarë dhe si shqiptar. Demonstrimi i LGBT-ve në shesh me flamujt me ngjyra është shumë gatsmus. Shumë jashtëmase. Por shumë arsye dhe s'është momenti këtu sepse nuk dua të abuzoj me ftesën tuaj. Siç është ngacmues, kur djali im del nga shtëpia dhe shoh në shesh një parti, një fest ku dalin disa këngëtare që në aspektin e paraqitjes për mua nuk është as pak e përshtatshme që një djalë i ri shkoj të shikoj hiret e një këngëtare me fjalë duke këndu. Ndërkohë që ajo paraqitje s'ka të bëjë fare me artin. Arti është diçka tjetër, edhe këtu shqiptarisht të them që një grua suedeze fitoi edhe dje par dje, sepse realisht sa herë më shkon mendja e shikoj. Një grua suedeze fitoi festivalin ose doli e para në festivalin e këngës në Anglim, duke qenë në Skoci. Ishte një grua mbi 40 vjeç, më duket se ka qenë 49 vjeç, e shëndosh kështu si puna ime, burr, por me një pamje shumë të hishme, me qëndrim statik dhe këndoi një këngë shumë të mrekullueshme, burr, okay, që i shërbeu në mënyrë të drejtë për drejtë vlerave angleze dhe vlerave njerëzore. Pra mua më ngacmon kjo, megjithatë unë nuk bëj sjellje, na kupton? Tani, kështu që ajo për mua është një shprehje, le të themi maksimale e lirisë së një gruaje. Edhe unë kur e kam parë, prandaj pash një lloj kontradiksioni mes kësaj kritike, që është e drejta ju dhe unë ju falenderoj, edhe kësaj shprehje kaq fisnike, kaq madhështore, nëse, të lirisë me një fjalë të gruas muslimane dhe shqiptare. Nëse më keni ndjekur me kujdes, unë jo në motivime fetare kam qenë kritik ndaj shkujdesis me cilën personazhet rëndësishëm publik vishen në televizion. Unë jam kritik edhe ndaj Lady Gaga, edhe Madonës, që
në një skenë ku ato respektohen dhe çmohen si këngëtare, ato ekspozojnë ca gjëra që nuk kanë të bëjnë me këngën. Kështu që këtu bashkohemi bashk, po ju në motivime fetare, unë nuk e kam në motivime fetare këtë gjë. Edhe unë kam vërë në Islam, kam vërë në Islam se çdo fetare është humane, është njerëzore. Kam vërë në Islam që edhe në Kur'an ka një lloj ndjeshmërie të madhe ndaj hireve femërore. Po, është vërtet. Edhe po të ishte për Islamin, ne nuk do kishim libër artistik sot ku të përshkruaj edhe bukuria femërore. Okay. Kjo është një të shkune. Ju jeni vetë studius, dini filozofinë, sociologjinë. Arti i është qas, le temi, hireve të gruës, bukur, në mënyrë këshu kaq demonstrative, në modernizëm e këti. Bukur, që gruja del me gjirin për jashtë, me hiret për jashtë të mëratë. Historikisht, historikisht... Ka, ka që nga rilindja europiane, po, dhe bukur, me i fjallë, shekulli 12 e këti. Mregu? Që do thotë që kur feja është dominante dhe fanatike, nuk ka vend për bukurinë femërore. Këtu më dolet në shteg, për arsye se ne, le të themi, po e fusatum vetën time, kështu në mënyrë metaforike, si intelektual bashkëkor kemi problem shumë të madh në qasjen, edhe ndaj artit, sepse tregohemi shumë centrist edhe në qasjet historike. Edhe këto kritikojnë këto lloj qasje edhe mendimtarët e filozofë mbledh si puna e Zigrit Honkes tek libri i saj i mrekullueshëm Dielli i Allahut po lind perëndim. Dhe thot një nga problemet që ka thot mendimi filozofik perëndimor bashkohor është thot sepse e quan histori dhe mendon se historia ka filluar me rilindjen e këtij dhe me modernizmin e këtij. Dhe këtë thot edhe René Guénoja, një nga problemet kryesore thot se ku flitet për vlera, për art, për kulturë, harojmë thot se kemi me fa artë dhe kulturë shumë të lartë dhe shumë të sofistikuar tek faraonët në Egjipt, e kemi në Hindi, e kemi në Kinë, që do të thot, dhe po shikojmë edhe kurrikulat studimore, shkollore, që flasin veçanërisht për historinë, edhe le të themi filozofinë dhe derivatet e saj, shkencat sociale ku e di se çfarë. Ne thot jemi të përqendruar këtu, rilindja dhe këtë. Mi po 800 vjet apo 700 vjet në jetën e një njerëzie, ja shumë pak. Që do të thot, ne vim edhe kër i qasemi artit, i qasemi në rilindje këtë këti. Fatikisht po qikosh, edhe në rilindje këti, nuk është qasem ndaj artit dhe ndaj gruas, ka që ekstrem sa bëhet sot. Se po të këthejmë në rilindje këti, dhe në vitet 67, ke pas gruën austriake dhe gjermane, të mbuluar me perçe. Ke edhe video për këtë. Pra me fjalë ke... Ishtë në arti, grua e lakurikës pikturuar qështë në kone e rilindjes. Po, por jo ka që ekstrem sa është. Janë shenjtëruar hire. Ja, jo ka që ekstrem. Ok, sigurisht. Madje mund të themi këtë që janë shenjtëruar hire, po më tepër janë shenjtëruar hire të meshkujve se sa të fremërve. Dhe kjo është një paradoks shumë i madh. Udon? Është skulptura e famshme e... Davidit. Udon? Gruaja prap me i fjalë njerëzia ndaj gruas është treguar shumë, le të themi, e ruetur, konservatore. Pse? Edhe këtu ka i keq konceptim shumë të rëndë. Jo në emër të fanatizmit, po në emër të respektit të gruas. Në emër të respektit të shenjtërisë saj. Sepse, për ta mbyll, po të kuptojmë të qasëm i pak më thelpsisht, më filozofikisht, i bie që gruaja trajtohet si manikin, dhe kjo është një nga problemet kryesore që bën sot me fjalë edhe kritika perëndimore. Apo do të thënë cilat gra respektojnë më shumë, grat daneze apo grat saudite në botën e sot në vitin 2022? Shiko, po bëll disa grat saudite janë besimtare dhe janë besimtare 24 karatëshe, ndërsa grat daneze nuk janë muslimane, ndoshta nuk janë besimtare, por cilat gra nuk e di, ti i shef të ekspozuar, asit të realizuar, asit të përmbushur, asit të respektuar në botën e sot? Unë përgjithsi nuk para bëjk shukullë komperacione të krasime, sepse kjo është qasje, le themi, subjektive e pjesme. Dua të trajtoj që është... Unë të vendosë një situatë se aktuar. Dua, sepse, jo, për pa dashin, ne trajtoj me i fjallë si standart, me i fjallë, se ne kemi artë flasin, unë ju kritikova në parim. Edhe pas të pa dashin, ne e bëjmë standart sjeljen e një populli dhe një populli tjetër, e bëjmë si standart parimi, dhe kjo është një nga problemet intelektuale sot. Sepse krahasojmë një aktualitet, si që është Saudia në rrasën konkret, me atë danesë, ndërko që ka një ndryshim shumë të madhë në klim, një geografi, në zhvillimet e ndryshme. Për në gratë Saudite, për marë gratë Elbasanët, cilat gratë? Ato gratë Elbasanët që pashun në fotografi,
mbi bazën e cilët e cilave un bëra monologun dhe që ju shqetësuat apo gra daneze. Unë mendoj që gra daneze. Nuk kam bër studim, nuk kam bër studim. Janë më lumtur që janë gra vitin 2022. Sesa un kam një studim tjetër dhe më ka pasur përshtypje një grua gjermane. Dhe është studimi dhe bëri buj në vitin ka qenë viti 1998 duket, apo jam fal, pas vitit 2000. Grua gjermane, orientaliste, jo muslimane. Shkrua një libër për feminizmi, ka qenë feministe, mu vike se kam problem pak me emrat, feministe, edhe shkrua një emër, një libër, dhe në fund din konkluzionin. Ma mirë pranoj, thot, pranoj poligamin muslimane, sepse këtu ishte diskutimi feminizm, po s'duhet të diskutojse për poligamin, së është të tjetër. Ma mirë pranoj, thot, poligamin muslimane, se sa të trajtohem si manikin prej së cilës kanë ra shumë prej grave në aktualitetin tonë. Dhe po të mos harim, shikoni, po të marrim një detaj. Një nga problemet kryesore nga cilat vuajmë ne sot, edhe duke qenë pjesë e këtij civilizimi, është mënyra si i qasemi nënës për shembull. Si i qasemi bashkëshortes, si i qasemi vajzës. Për nënën profeti Muhammed thotë, xheneti është poshtë këmbëve të nënave tuaja. Që do të thotë nuk ka nevojë ta thotë Muhamedi këtë. Kjo ndodhet në natyrë. Po jo. Edhe për qenin e kupton nëna. Pikrisht, kjo është e bukra. Kjo është e bukra e Islamit, sepse të natyrshmen e para e ngrejnë mbi baza besimore dhe jep garanci dhe e ruan, dhe e dyta nuk e lë të devijojë dhe e treta e ruan standardin për të kthyer në momentin që devijon. Dhe problemi i aktualitetit tonë është kush është? Problemi thelb, sepse është dëmtuar standardi me cilin ne i masim gjërat. Dhe nuk mund të ruhet standardi vetëm se tek hynorja, kjo është problemi. Kurse sot ne kemi devijancë shumë të madhe edhe tek standardet me cilat ne i masim gjërat dhe i masim vlerat. Se jemi në postmodernizëm, kupton që vlera ekziston, universale ekziston, shëntja ekziston, kupton gjithçka me fjalë ti e përcakton ti dhe tash ti këtu. Ëh, sipas parimit ekzistencialist. Ajo çka është kjo në këtë moment. Dhe ky është problemi kryesor. Unë jam ateist që mendoj që ekzistenca e feve i bën mirë njerëzimit. Nuk jam nuk mi pjesë të kategori ateistës që do doni mos kishte fe fare. Unë një bot pa fe fare, unë e shoh të rrezikshme. Mua më radhë parë më shqetëson fanatizmi dhe ekstremizmi. Është edhe mua gjithashtu. Unë mendoj që njeriu normal, ashtu si e njohun njeriu, e ka të nevojshme një le të themi një komunikim me një qenë le të themi supernatyrale. E ka të nevojshme. Nuk bën dot pa të. Po tani dim te Islami. Un kam lexuar mbi Islamin. Kam lexuar Kur'anin, e kam lexuar me këtë dorë. Po të lexosh, po të shohësh Kur'anin tim te shtëpia ime, është me shnime nëpër margjina. Duket. Është pa fund. Sepse e shoh. Kam lexuar edhe në ndërhyrjet tuaja. Kam lexuar edhe hadithin sipas Buhariut. Nuk kam lexuar gjithë hadithet, se vetëm sipas Buhariut është një 2000 faqe. Edhe nuk është gjë kollaj, kupton? Është gjithë kjo kohë, kërkon kohë. Edhe kam lexuar edhe libra të tjerë me Islamin. Po këto i konsideroj si të rëndësishme. Edhe un kam zbuluar, kam pikasur Sabahudin që në mënyrë inherente Islami e diskriminon gruan. Qysh në Kur'an kur thuhet gruaja e thuhet qartë, thon thuhet qartë azi. E zeza mbi të bardh, gruaja është një shkallë më poshtë burrit. Kërku nuk e thotë në Kur'an asnjëherë. Si nuk e thotë? Fare. Fare. Nuk e thotë? Jo. Ose thotë burri është një shkallë më lart gruas? Jo, nuk e thotë. Po si e thotë? Ja ta them unë si e thotë. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim. Po pse më thënë në arabisht? Po ta them unë sepse kjo është origjinali. Kur? Kjo është origjinali. A sipas te libri që unë kam lexuar Kur'anin në shqip nuk është vërtet. Kur'ani është përkthimi i Kur'anit. Kjo duhet. E kam lexuar edhe në anglisht. Edhe në anglisht është përkthimi i Kur'anit. Atëherë çfarë thuhet në arabisht apo okay. Është e papërkthyeshme? Jo, është e përkthyeshme absolutisht po. Sepse po mos ishte e përkthyeshme nuk do të ishte përhapi Islami që në Filipinë deri në Amerikë Latine. Burrat kur vjen puna në rolin në familje, Muhamedi nuk do të qenë dakord me përkthimin, besoj unë, sepse Zoti ka thënë unë ta po ta përcjell Kur'anin në arabisht, ta kuptoni ju. Përkundrazi, sepse Kur'ani thot: "Wa ma arsalna mir rasuli illa bi lisani qaumihi liyubayyin lahum." Çdo profet që kemi dërguar me gjuhën e popullit të tij që t'u sqarojë të vërtetën. Profetët e Benu Israilve ose hebrejve që kanë qenë hebrej. Back to the women. Aha, çfarë thonë? Kthehemi te gratë. Allahu më nushëm thot në Kur'an, burrat janë qawamun. Qawam do thot në arabisht që drejtimi i familjes
është tek buri. Bukur? Drejtimi. Pra leadershipi i familjes është tek buri. Pastaj thot, pse bima faddalallahu ba'dahum ala ba'd, për shkak të pozitave të ndryshme dhe vlerave që i ka dhënë njërit edhe tjetrit, pra edhe burit edhe gruas. Prandaj ai te kuana do lexuar nga fillimi deri në fund. Prandaj nëse ju kujtohet tek mesazhi që ju thash, një nga dijet kryesore për të kuptuar në Kur'anin, që është nga dijet e mishëruara në Kur'an, është dija e objektivave të shariatit, objektivave të ligjit islam. Objektivi madhor i ligjit islam është që të edukoj më këmbësin e Zotit në tokë. Më lejoni sepse ka nevojë për çik shpjegim. Jo, se i kësaj pohimi kuranik që un përmenda, që është në Kur'anin shqip dhe në Kur'anin anglisht. Ti ikë, ti thua që nuk ekziston. Jo, jo, absolutisht. Që e para që un këtu edhe në këto libra atëre janë çaj, janë keq kuptuar. Duhet të duken. Un jap një këshill. Juve dhe kolegëve tuaj që kërkojnë të diskutojmë për çdo temash. Të diskutosh ose të lexosh Islamin për të njohë çështjet bazike të tij, siç është tauhidi, njohësimi i Zotit. Të njohësh profetin si profetit vërtetës dhe referencë, dhe të njohësh Kur'anin si libri i dritës dhe të njohësh takimin me Zotin në botën tjetër që mund të jetë pas një sekondi. Kjo është e mundshme për të gjithë, dhe të studiosh Islamin si burim ligji dhe burim udhëzimi në jetën e përditshme. Kjo ka nevojë për dije shtesë që i ngërthen vet Kur'ani, që do të thotë, Po çikojmë kemi një Kur'an në shqip, jo do të bëhet më masivisht. Jo, kemi një problem juaj në këtë rast, problemi juaj në këtë rast se bëni dietarin, bëni ekspertin e dijeve islame, kjo është problemi juaj dhe un këtë problem kam me ju. Dhe me llojin tuaj, të nderuar. Un lexoj një libër. Po, ti le njëri lexoj libra gjithë jetën. Atëherës çfarë do të thotë? Atëherës do të thotë me fjalë që duhet të përcaktosh qëllimin për cilin ti po lexon këtë libër. 1. E dyta gjë duhet përcaktosh mirë stadin ku je, aspektin e mekanizmave që të duhet për ta kuptuar këtë libër dhe për ta njohur me fjalë vërtetën që ajo ngërthen në të, sepse Kurani ka temat e tij që janë feja, janë temat e tij bosht, të cilat quhen Islam, dhe ka temat e tij që janë me fjalë karakterit juridik, orientus, me karakter normativ ligjor, të cilat kanë nevojë për dije shtesë për t'i kuptuar dhe këto dije janë brenda sërish. Prandaj, kujdes, kur ta lexojmë Kur'anin, mos e lexojmë për të bërë ekspertin. Nëse duam të bëjmë ekspertin, ne duhet t'i futemi aty në hierarkive shkencore që na mundsojnë ne të përdorim ashtu siç duhet. Unë po i referohem një ashtu siç duhet mekanizmat shkencor islam për ta kuptuar Kur'anin. Përndryshe, gaboj. Unë po i referohem, mos po bëj ekspertin, po i referohem. Në këtë rast, supozoj që në vendin tim është një rob normal. Dhe ka lexuar Kur'anin, dhe ka lexuar këtë që thash unë ty në shqip. Po gruaja është një shkallë poshtë burrit. Jo, s'është e vërtetë. Po zhduken nga qarrullimi Kur'anit apo? Jo, nuk është Kur'ani, Kur'ani është aty se zhdukin dot edhe me dash. Dëgjon shqipe po them. Po nuk është Kur'ana, është përkthim, është përkthim. Po çfarë vlerë ka ai përkthim? Po ka vlerë shumë sepse aty është një detaj që ju e keni keq kuptuar. Po ka shumë tema, ka shumë, po se, jo, kjo është problemi se ju vendosni kuptimin tuaj, vendosni si standard për të ekzistuar apo për mos ekzistuar një libër i caktuar. Ky është problemi juaj. Nuk është problemi i gjithë atyre që e lexojnë Kur'anin. Pra ne këtu ftojmë me këtë kujdes, sepse ju pa dashje po përdorni konceptimin tuaj apo misko ose keq konceptimin tuaj për Kur'anin, për ta gjykuar nëse duhet të ekzistojë apo jo, sepse mund të vijë dikush tjetër i kalibrit tuaj intelektual, thotë jo, mor Mustafa, nuk është kështu, sepse thot 1 2 3 4, sepse un kam lexuar, thotë, ti Kur'anin në gjuhë shqipe po e nxjerr pa nevojshëm ti. Jo, unë kam lexuar dhe më ka shërbyer. Unë me për të marrë vesh çfarë Islami. Pikish pra? Ja, ku dole? Për të marrë vesh ç'është Islami, duhet të kuptojmë tani. Ç'është Islami? Islami është të dëshmosh se s'ka zot tjetër veç Allahut dhe se Muhamedi është robi dhe dërguari i tij. Ky është Islami. Jo, Muhamedi, jo. Është edhe gjë kjo. Apo jo. Kjo është gjëja. Kjo është gjëja. Kjo është gjëja. Kurani është një libër i shkruar nga Zoti. Nëpërmjet cilës Zoti komunikon me burrat, jo me gratë. Komunikon vetëm me burrat. Apo jo. Kjo është gabim? Si gabim? Gabim. Zoti ka komunikuar edhe me gratë. Jo, po. Po me gruan me nënën e Musait ka komunikuar. Aty ka komunikuar me nënën e Isait, alayhissalatu. Kur thuhet që me nënën e profetit, edhe me dy nënat e profetit ka komunikuar Allahu më shumë. Me formën se si është, mbet tjetër. Pra ne pohimi juaj me fjalë është i gabuar. Të gjitha porositë kuranike gjeve u jepen burrave, edhe ato që kanë bën me gratë, u jepen burrave. Kurani ka zbritur vetëm Muhamedit me fjalë, s'ka kujt tjetër. Bukur. Muhamedit i ka zbritur Kurani dashkë kujt tjetër. Kurse Zoti ka fol, Allahu më shumë krijuesi gjithësisë ka fol. Me nanën e Musait ka folet, me nanën e Isait. Bukur që është me fjalë Meriem, ja?
Se si ka fol, hajde ta diskutojmë, por është temë tjetër kjo. Por ka fol. Ka fol me inspirim, ka fol me erën. Ti beson që në momenti ka hip burakut edhe ka shkuar gatakuar Zotin? Padyshim. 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 Është çështë shumë e kollajt. Ne jemi duke shkuar në Mars sot. A çuam teleskopin? Teleskopin që po fluturon sot edhe po na ka pamjet e zakonshme. Pse pse duhet na duhet të shihim? Ne në Mars e dim si kemi shkuar. E dim si kemi shkuar. E dim si kemi shkuar dhe ne e dim që kemi shkuar. Shkencërisht. Ata themu si ka shkuar. Shumë e kollajt. I ka hip burakut. Ta shpjegoj shumë e kollajt. Një nga problemet kryesore të mendimit kritik sot, ose qasë kritike ndaj Kur'anit, ose ndaj Islamit, ose ndaj temave të ndryshme filozofike, është se ne kërkojmë të gjykojmë universalen, ose të tërën në përmjet të pjesëmes. Pse Ebu Bekri, radiallahu anhu, Zotë qoftë i kënaqur me të, shoku më i ngushtë i profetit, dhe ju besoj e keni dëgjuar, kur u kthy profeti nga takimi me Zotin, bishta qetë, brenda një nate, bukur, akoma nuk e kishte takuar Ebu Bekri. Ishte përhap lajmi që profeti kishte bërë miraxh, pra ishte ngjit. Kishte folur me dhënë përmjet burakut. Megu? Ai bëri natën udhimin, po natën. Kur përhap lajmi? Na, të nesërmën, të nesër mëngjesu përhap lajmi. Tashmë i ra në vesh Ebu Bekrit nga politeistët e Mekës, pra arabët e tjerë. Nga Muçnano dhe Mekës. Ma Muçnano, po, që Muhamedi kështu ka ndodhur. Tha Ebu Bekri, a e ka thënë? Po, atëherë s'u besoi. Pyetja është nga i buroj, ai s'u. Ta shpjegoj. Është besimi, është fuqia e besimit të njohur. Jo, jo, jo. Kjo është ai që duhet korrigjuar. Besimi është një fuqi që ka një burim. Cili burim? Njohja. E kujt? E Zotit. Ai që njeh Zotin mirë, vetëm këtë duhet kuptuar. Se kjo është çelësi. Pse surja Fatiha, për shkak të quhet Fatiha, surja çelëse. Sepse ti jep çelësin e kujt? Të njohjes. Si fillon Allahu mënushëm surën Fatiha? Falendërimi takon Allahut, Zotit të gjithë botrave, mëshirues dhe mëshirëplotit, mbretëruesit ditës së gjykimit, që do të thotë tregon fillimin ku e ke dhe fundin ku e ke. Që do të thotë nuk mund të ecim përpara për të njohur një çështje nëse s'kemi çelësat e njohjes. Që do të thotë edhe ngjitja e profetit Muhammed nëpërmjet burakut, pse pranoi kaq shpejt Ebu Bekri, sepse njifte Zotin. Edhe ai që njeh Zotin me cilësi dhe me atributet e tij, të cilat i gjenë të reflektuara kudo edhe tek syri i vet, dhe thot Allahu mëndoshëm dhe tek vetja juaj nuk shikoni, ai e ka shumë të kollajt ta besoj me burak. Po Allahu mëndoshëm është duke mbajtur qiellin dhe tokën mos bin. Thot Allahu mëndoshëm Kur'an më tetë për të kthej syrin nga qielli. Prap kthej syrin nga qielli. Prap thej syrin, do të shikosh në të thot në ndonjë mangësi, gjithë ky perfeksion na bën ne të pamundur me e kuptuar dhe me e besuar. Që Allahu mëndoshëm pas ka mundësi që ta ngrej profetin Muhammed nëpërmjet burakut mbi 700, po s'ka sens kjo. Sa po dinë mua. Le të meditojmë pak ke syri për shembull. Mua më intrigon shumë kjo bisedë dhe nuk e ke idenë sa shumë. Por mua më shqetëson më shumë një gjë tjetër. Do doja ta vazhdojmë të, po jemi në fund bisedës. Si donë, do të bëj edhe herë tjera dhe për të bërë një bisedë. Vi sa kur ta mendoj. Biseda sa që të vish do jenë të kësaj natyre. Nuk ka problem, po me kënaqësi. Mua më shqetëson një gjë tjetër. Nuk dia kemi kohë për ta bërë bisedë sepse më duket shumë e rëndësishme. Ne të dy jemi shqiptar. Po. Ndryshim nga muslimanët, le të themi britanik, francez, se janë musliman, por shumica e tyre ndoshta të gjithë ndjen marokën, egjiptian, domethënë çfarë janë, pakistanez. Muslimanë shqiptar janë shqiptar. Kanë qenë këtu, janë me titull të plot. S'ka dyshim, domethënë. Komtar. Ashtu si dhe unë, e si të gjithë shqiptarët e tjerë. S'ka dyshim. Sepse edhe historikisht nuk ka prova që këtu ka të ardhur, ka shumë pak kolon të ardhur. Pra çdo musliman shqiptar është shqiptar me kredenciale të plota. Edhe un do doja shumë që muslimanët shqiptar të ishin adhetar. Jam shumë dakord. Edhe un shqetësohem shumë kur dhe janë adhetar, madje shumë adhetar. Ha shumë diskutim kjo. Kur del të paktën flas për vete. Kur del, jo, për ju nuk e vë diskutim për ju, ha diskutim për masën e madhe. Fjala vjen, ka dalë një mufti i Shkodrës në moment caktuar dhe ai veneroi një sultan Muradin ama Mehmetin, nuk e di për kë kishte fjalën, festonte 500 vjetorin e lindjes së vdekjes së tij. Edhe foli me superlativa, edhe nuk dëgjova një musliman shqetësuar ose të ngacmuar, se ndoshta nuk ka arsye të shqetësohet njëri, po të ngacmuar, e ti thosha ti, ora ai nuk është një nemi shqiptar, ai nuk është një personazh i historisë sonë. Edhe nëse ka hyrë në historinë tonë, ka hyrë, apo sepse ka qenë pjesë një apo lider një force okupatore që ka ardhur ashtu si ka ardhur, mos bëjmë histori tani. Nuk doli njëri ti thoshte që nuk takon ty.
Pse e bën këtë gjë? Pse nuk merresh me personazhet që janë shqiptarë të historisë shqiptare? E para që unë kam shumë respekt për Miftiun e Shkodrës, më fjalë, është njëri, po, që unë egzistencialistët e mora vezë përgjigje, aha. Jo, unë jam shumë kritik me çdo kënd, pamarrësisht me që janë profesorë, nuk kam problem. E dyta që nuk e kam dëgjuar këtë, por me që e thoni, po e marr të mirë që jeni, do të kisha dashur që ta dëgjoj nga fillimi deri në fund për të kuptuar edhe kontekstin vet. Gjithsesi, unë mendoj se keni deri diku të drejtë që keni një lloj alergjie për këtë, edhe pse kur krahasoj me atë çka ne shohim vazhdimisht në terrenin ton, statuja të ndryshme brenda në aktualitetin ton, në terrenin ton edhe në gjeografinë ton. Jam dakord me ju. Bukur, a kupton? Jam dakord me ju. Dhe nuk është se kemi alergji, madje momente saktu më them, "Oj, ka kontribut me." A kupton? Edhe është bën një lloj respekti edhe pse nuk jam për statujat, sepse nuk ai është një lloj madhështimi, një fjalë mandhimi që nuk bie shumë në përputhje me vlerat, si më thënë, parimet besimore, por gjithsesi, nuk është se ndiejm në ai lloj alergjie. Pyetja që duhet të mos vall kjo na vjen kjo lloj alergjie për shkak të një lloj pozicionimi që kemi ndaj historisë tonë etj. Më rad, sepse po të kthehemi tek historia jonë. Bukur, jo, aspektin... mund të jem gabim edhe unë, Sabodin. Po si nuk doli, pse ky konsensus 100% në kohë që ai thotë diçka kontroverse. Unë për vetë nuk jam dakord se duhet kishte dalë dikush me fjalë që ta bënte këtu, edhe pse nëse do ta dëgjoja, mbas edhe mund të isha kritik edhe unë. Më thashë mbas se është nevojë. Megjithatë, po ti kthehemi pak sepse ju e kaluat pak kështu atë çështën në backgroundi dhe sfondin nga vjen kjo. Ai zotrian fjalë që është njëri i nderuar për mendimin tim, vjen, pra i niset për ta trajtuar si figurë nga një sfond historik që është i njëjti, por qasja ndryshon. Edhe ai është ka qasjen e tij dhe këtu bashkoheni të dy ju ku në lirin për t'ju qasë historisë me fjalë ashtu siç e mendoni. Ti e mendon ndryshe atë fazë të historisë? Un prandaj nisa diskutimin ashtu si nisa, jemi shqiptar. Un thash jemi shqiptar. Megjithatë, kemi qasje të ndryshme, shqiptar jemi, por për tema të tjera të ndryshme kemi qasje të ndryshme. Nëse do kërkojmë unifikim edhe në këtë lloj detajesh, se për mua nuk e cënon, jo. Nëse kemi merak interesin kombëtar dhe sentimentet kombëtare, ne duhet të unifikohemi, duhet të unifikohemi këtu. Po drejtën do unifikohemi. Por kjo lloj qasje nuk tregon kurse si dhe nuk cënon as pak detarizmin e Muhamedit Sytarit apo të kujtë që tjetë. Ai është një qasje. Por mua më shqetëson që nuk reagoj njëri. Po unë nuk e shoh tashish me reagu, pse duhet të reagoj? Jo, pse nuk ka konsensus 100% bën në zonë. Nuk bie ndesh me atë detarizmin tim, sepse ju kur ja thashëm që unë jam për vete shumë detar, ju thatë po joni më jam shumë dakord. Unë këtë rast nuk shikoj që cënon atë detarizmin. Atë detarizmi është diçka tjetër për mua, diçka është atë detarizmi. Atë rizëm besosh me fjalë që ti Zoti të ka dërguar këtë tokë dhe këtë dhe, edhe duhet të jesh shumë i devotshëm në shërbimin ndaj tij, edhe s'duhet ta tradhtosh asnjëherë, qoftë nëpërmjet korrupsionit, qoftë nëpërmjet sharjes dhe fyrjes, ti jesh kritik ndaj vendit tënd për ta çuar përpara, po edhe për ta trajtuar me inferioritet dhe për ta dhunuar vazhdimisht. Ky është atë detarizmi dhe çdo lloj përpjekje. Detarizmi i bë vizin për një standard moral që është universal. Jo, s'është universal, ai universal patjetër, çdo kush duhet ta duaj, duhet ta doja dhëun e vet. Atje duhet ta doja dhëun e vet. Unë dua dhe unë tim, greku e dua dhe unë e vetë, sërbi e do të vetën, italianit vetën, arabit vetën. Është biseda, një nga biseda më të gjatha që kam bërë... Faleminderit. Që kam bërë dhe në sot. Okej, ishte kënaqësi, biseda mbetet edhe pambyllur, unë e di që edhe ju keni shumë gjëra për të thënë, dhe ju pash edhe të mobilizuar, vëdhëm për të marrë pjesë në diskutim, që është gjë mirë, mund të alem e të hapur? Mund të alem, pa tjetër. Sepse më zgjati më shumë se ç'duhet, kam ftuar tjetër mbas jush. Po, ishte kënaqësi që u bata këtu. Gjithashtu. Faleminderit. Mirë, atëherë, kjo ishte biseda që unë pata me Sabahudin Jasharin, me Hoxhën Sabahudin. Shpresoj, madje nuk e di pse jam i bindur që ka paraqitur biseda interes edhe për ju. Dhe shpresoj që ta përsërisim edhe të ardhshme. Unë jam shumë i prirur për të bisetuar me njerëz si ju, me cilët ndahemi në numër gjëra. Shpresoj të bashkohemi në